Mirëmbrëma të gjithëve, jemi drejt për së drejti në News 24 në këtë të shtunë të parë të këtij viti. Do të flasim për kujdesin gjatë shtatzanis, kur është më e rrezikshme, kur ajo ndërlikohet edhe çdo të bëjmë që të ecin të gjitha gjërat fjoll dhe të konkretizohet me një fëmijë të shëndetshëm, përpjekja e nënës, babait, e mjekut e të gjithëve në fundit. Roland Lama, obsteter gjinekolog, mirë se erdhe doktor. Mirë se erdhe, se kemi qenë bashkë. Kemi folur për lindje natyrale versus lindjes me operacione dhe ndërkohë ta prekim pak nga fillimi të themi shtatzanin. Në vitet e fundit madje sikur e dëshirueshme dhe arritur deri diku me vështirësi të themi. Që? Nëse dekada më përpara një shtatzani vinte shumë kollaj, natyrshëm, vitet e fundit mbase nga mosha e madhe nënës, mbase nga faktorë të tjerë, sikur është vështirësuar pa. Është e vërtet që dekadat e fundit, bile vitet e fundit, ka një prirje që gratë ngelin shtatzën në një moshë më të avancuar se sa më përpara. Kjo ndodh sepse ato i përkushtohen më shumë karrierës dhe konceptimi shtatzanis bëhet mbi moshën 30. Kur flasim për konceptim shtatzanie në një moshë më të avancuar, flasim mbi moshën 30 apo 34, po themi. Ndërsa 35 e 40 pastaj jemi në atë fazën në zonën e rrezikut, ku edhe problematikat janë më të mëdha. Edhe shtohen më shumë. Gjithsesi një eko e parë, lajmi, konfirmimi shtatzanis bashkë me analizat e tjera, përveç atij emocionit hap rrugën edhe të themi një lloj meraku, frike, a do të shkojë gjithçka mirë apo jo? Ashtu është, po unë mendoj që në rast se bashkëpunimi i mjekut me pacientën është sikur duhet dhe në rast se ndiqet një protokoll i caktuar, gjatë shtatzanis gjërat shkojnë mirë. Sepse në fund të fundit e kemi thënë që është thjesht një gjendje fiziologjike dhe jo një smundje, apo jo? Ashtu duhet konsideruar, gjithsesi ka gjithmonë kategori të caktuara, më të riskuara dhe detyra jonë si mjek obsteter gjinekolog është pikërisht që të caktojmë këto kategori, të cilat kanë nevojë për një ndjekje më rigoroze dhe më të detajuar apo më të shpeshtë gjatë shtatzanis. 3 mujor i para është më i rrezikshëm, madje ka qenë edhe një mit që nuk duhej treguar deri dikur lajmi i shtatzanis. Jo se është më i rrezikshëm, do të thoja, sepse të gjithë të 3 mujorët janë të rëndësishëm për nga rëndësia, por që gjatë 3 mujorit parë është më e madhe prirja për qoftë për dështime ndërprerje shtatzanis të vetvetishme, sepse organizmi bën një përzgjedhje natyrale të shtatzanive. Ajo që do themi edhe më vonë është që në ato momente, në ato kushte kur shtatzania nuk është e formuar, embrioni nuk është i formuar ashtu si duhet, organizmi bën një përzgjedhje natyrale duke i përzgjedhur dhe duke i ndaluar këto shtatzani të cilat prishen dhe duhet bërë ndërprerja e tyre. Çfarë ndodh për këtë arsye thuhet, mendohet, në rast se nuk po flasim për pjesën religioze apo sociale. Pra rreziku një aborti është më i madh në këtë 3 mujor, ta themi. Çfarë ndodh gjatë 3 mujorit parë? Po embrioni është i formuar nga veza dhe nga spermatozoidi që sjellin materialin gjenetik nga ana e nënës dhe e babait, secili nga 23 kromozome dhe janë 46 gjithsej. Momentet caktuara, ndarja apo formimi, akopjimi i këtyre kromozomeve për të formuar 46, që ka edhe embrioni sa edhe adulti, nuk është kaq perfekt dhe mund të kemi edhe një kromozom më tepër ose më mangut. Këto quhen aneuploidi. Pra euploidi është kur është me 46 dhe aneuploidi kur është një numër i ndryshëm nga 46. Për shembull, në këto momente kemi trizomi 21, pra një kromozom më tepër tek çifti 21 apo 18 apo 13 e kështu me radhë. Dhe këto në vetvete formojnë disa anomali kromozomike të cilat në rast se bebi është i pajtueshëm me jetën manifestohen edhe gjatë jetës më vonshme në fëmijëri. Në disa raste këto janë të papajtueshme me jetën dhe këto ndalohen nga vetë organizmi, ka një farë barriere, ka një farë dogane, si më thënë, dhe prandaj ndoshta edhe thuhet që 3 mujori i parë është edhe si më i rrezikshëm, sepse seleksionohen nga vetë organizmi këto shtatzani që janë në thonjza të papërshtatshme për
ose të papajtueshme me jetën. Për të ecur më gjatë. Ndërkohë që ekzaminimet e para, apo ekzaminimet apo një protokoll i caktuar në këtë 3 mujor, ku thatë edhe ju përfshihet edhe bitesti, që gjithmonë më tepër po i jepet rëndësi si një indikator për çfarë? Zakonisht vizita e parë bëhet qoftë e rastishme, qoftë e planifikuar, bëhet kur nëna është 1 muajshe, gjysmë 2 muajshe, pra 5, 6, 7, 8 javshe. Dhe në këto momente shikohet jetueshmëria e embrionit, ka 1 apo 2 embrione, është brenda në mitër apo jo, dhe rrafit e zemrës fetale, se zemra është organi i parë që formohet, janë të pranishme apo jo. Dhe planifikohet një vizitë e dytë që në përgjithësi është nga java e 11 deri në javën e 14, 13 javë 6 ditë, që përkon edhe me kohën kur bëhet bitesti. Kur bëhet bitesti. Bitesti është një ekzaminim i cili bëhet i kombinuar ekografik dhe laboratorik. Do me thënë ka gjaku, me një test gjaku. Me një marrje gjaku, kampion gjaku. Nga ana ekografike bëhet matja e gjatësisë së embrionit, nga maja e kokës deri tek fundi i kërbishtes, dhe në laborator testohen në dy hormone në mënyrë probability me mundësore, si me thënë, duke llogaritur peshën e nënës, duke llogaritur moshën e shtatzanisë me javë dhe me ditë të sakta, duke llogaritur gjatësinë e bebit dhe vlerën e këtyre hormoneve, nxirret mundësia teorikisht që sa ky beb ka mundësi që të jetë me ndonjë anomali të mundshme kromozomike. Dhe megjithse ju thoni mundësisht apo me probabilitet, kur merr ato fletën dhe lexon high risk apo me risk të lartë, shqetësimi është i madh, apo pikërisht tu doni të ndalesh? Po. Desha të them që bitesti është një ekzaminim jo invaziv, i cili nuk vë diagnozë, por është orientues për ndonjë ekzaminim të mëtejshëm, si për të vënë vulën apo për të vënë diagnozë, që do të ishte amniocenteza apo marrja e vileve koriale, që bëhet më vonë. Por është mjaft i rëndësishëm për të kuptuar deri në një vlerë caktuar, po themi 80-90%, nëse kjo nën është e riskuar të ketë një fëmijë high risk me sindrom Down apo jo. Ka një zonë jashtë këtij rreziku, një zonë gri, ka dhe një zonë ku mundësia është më e madhe. Dhe këtu ndërkohë alarmi pastaj është më i madh apo jo? Po. Atëherë ndikohen ekzaminime të tjera më të rëndësishme në javët që pasojnë. Megjithatë mendoj të ndajmë një mesazh me që jemi te 3 mujori parë edhe jam në fillimet e një shtatzanie, mjeku më thotë që analizat e progesteronit duhet të jetë më kanë dalë të ulta. Ç'më këshilloni, nuk dim më tepër, me kaq mund t'japim një këshill, doktor? Jo se ka lidhje me temën tonë, kjo është diçka tjetër, po vetëm fillimet e shtatzanisë kanë lidhje. Pra, me sa kuptoj kjo don të ngeli apo është në fillimet e një shtatzanie? Nuk është kaq e rëndësishme ndonjë analizë shkëputur, duhet të jetë në kompleksitet edhe me hormonet e tjera, gjithsesi, në qoftë se duhet t'japim patjetër një përgjigje, mbase kjo se nuk dim as moshën, as mënyrën si ka ngelur spontanisht apo me IVF, me riprodhim të asistuar. Gjithsesi duhet marri pak progesteron nga jashtë, mbasi çik progesteron që të jemi më të deri në javën e 11. Ti themi të rije qetë dhe të ndjeki këshillat e mjekut, atëherë sepse edhe mund të zvendçohet progesteroni. Gjithsesi po, sidomos 3 muajin e parë, kur ka insuficiencë, kur ka ulje të hormonit progesteronit dhe nuk është formuar akoma placenta që që hyn në lojë për prodhimin e hormoneve, trupi i verët prodhon progesteronin, mbasi mund të jetë pak deficient dhe mund të jetë një ndër shkaqet që çon edhe në abort gjatë 3 mujorit parë. Prandaj mirë është marr pak progesteron. Progesteron nga jashtë, doktori, gjithsesi të rini të qeta dhe të rini të qetë kontaktet me mjekun tuaj. Ndërkohë ne vazhdojmë me 3 mujorin e dytë dhe mbas bitestit, në ato momente kur ju thatë alarmi rritet, shqetësimi rritet, ndërkohë na duhet patjetër të qartësojmë idet më tej. Ç'kemi të bëjmë? Kemi vërtet një anomali apo jo? Triple testi është pak a shumë si bit testi që bëhet në 3 muajin e parë. Edhe ky jo invaziv?
Edhe ky është jo invaziv, pra nuk është se cënon mitrën, lëndohet mitra, shpohet për të marrë likid. Bëhet nga java e 15 deri në javën e 19, por e preferueshme është që të bëhet në javën e 16 deri në javën e 18, është më eksakt. Ashtu si kundër edhe bitesti, bëhet nga java e 11 deri në javën e 14, 13 javë 6 ditë, por më i preferueshëm është në javën e 12, 13. Si moshë e bebit? Si moshë e javës e bebit, për që flasë gjithmonë duke u nisur nga dita e parë e menstruacioneve të gruas, kur themi kaq javë dhe kaq ditë. Edhe ky bën një matje të caktuar në kokën e bebit, ekografikisht, e cila kombinohet me matjen e 3 hormoneve të tjera në gjak, të cilat përsëri duke u kombinuar me peshën, me moshën e gruas, etnicitetin, japin një mundësi probabilitare, domethënë për japin një përgjigje nëse ky beb është i rrezikuar apo jo. Unë mendoj që triple testi bëhet kur në ato nënat cilat kanë harruar ose s'kanë pasur mundësi ta bëjnë bitestin, sepse është më pak, po themi, sensitiv se sa bitesti, do të ishte më e preferueshme bitesti. Ju jepni pra rëndësi më shumë bitestit? Më shumë bitestit. Gjithsesi edhe triple testi ka rëndësinë e vet, ka edhe një test quhet quadruple testi, që është me 4 hormone, edhe një hormon tjetër shtesë, inhibina A, përveç 3 të tjerave, por që edhe ky domethënë tek 90% që jep informacion, është ekzaminim jo invaziv dhe jo diagnostikues, domethënë, por thjesht orientues për të. Dhe këtu tërheq vëmendjen, sepse janë disa nëna të cilat e marrin shpejt vendimin për ta ndërprerë një shtatzani, kur bitesti apo triple testi del qoftë në zonën rrezikut, qoftë edhe në zonën ngri, sepse nuk duan të rrezikojnë. Ka jo pak raste, domethënë, që kemi ngulur këmbë që ato t'i mbajnë këto shtatzani, t'i ndjekin, po themi mbas 2-3 javësh, sepse është parë që gjithmonë ka një fals pozitivitet. Të dyja si analiza ka një fals pozitivitet 5 deri në 10%, që do të thotë që të del me high risk dhe nuk është me high risk, ashtu si kundër sensitiviteti, pra i këtyre është 85-90%, që do të thotë që ka një jo gjithmonë, domethënë është, pra mund të jetë high risk dhe s'del, ndërkohë që mund të mos dalë dhe ti je me high risk për... Më pëlqeu ajo fjalia që nuk është diagnostikues, është indikator, na tregon mundësit, por nuk është diagnostikues. Doktor, nëse bitesti del me high risk, triple testi del me high risk, atëherë indikohet një analizë tjetër, që është amniocenteza. E cila është invazive të është invazive, bashkë me marrjen e vileve koriale, paka shumë si teknika ngjahet me njëra tjetrën, por koha e marrjes tyre është ndryshme. Marrja e vileve koriale bëhet me çpim dhe është nga java e 11, javën e 13, ndërsa amniocenteza nga java e 15-18 fillon, mund të bëhet në çdo periudhë më vonshme, por për arsyeën që po bisedojmë nga java e 15-16 deri në javën e 18-19. Aspirohet, thithet pak lëng nga në fakt është e njohur si analizë. Shoh që kanë ardhur mesazhe. Unë them të mbarojmë argumentin ku jemi edhe kalojmë tek mesazhet që mos ta humbim fillin. Do t'u japim përgjigje së shpejti dhe mesazheve. Doktor, ju më përmendët edhe një analizë tjetër që ju e quajtët NIP, megjithatë ajo njihet me disa emra. Diçka më tepër për të edhe kujt i rekomandohet? NIP-ti është një analizë e viteve të fundit që bëhet për të njëjtën arsye që bëhen edhe bitesti apo triple testi, po që është më e specializuar, më e detajuar, për të zbuluar keqformimet e mundshme gjenetike dhe sëmundjet tjera gjatë shtatzanisë. Është një analizë me kosto më të lartë, sepse është edhe në fillimet e saj, por jep përgjigje të shumë pyetjeve dhe ka një sensitivitet më të rritur deri në 98-99% për të zbuluar anomalitë e mundshme kromozomike. Ndërkohë është edhe me kosto më të lartë. Ka një kosto më të lartë. Më të lartë. Gjithsesi, sa më shumë vitet kalojnë, aq më tepër ekzaminime të reja na bëjnë që të kemi mundësi gjithnjë më tepër. NIP-ti ka të bëjë me marrjen e një kampioni gjakut tek gruaja, ku është zbuluar, domethënë zbulimi konsiston në atë që në gjakun e nënës qarkullojnë fragmente të ADN-s, të materialit gjenetik të embrionit, që është në barkun e nënës, në mitrën e nënës,
Dhe ekzaminimi pikërisht i kësaj ADN-je të bebit që ndodhet, që merret nga gjaku i nënës, çon në zbulimin e anomalive të ndryshme. Është indikuar kryesisht, pra po të ishte mundësia ta bënin, mund ta bënin të gjitha nënat, por sidomos në ato të cilat janë në moshë më të madhe, ose mbi 35 që mbi 35 po themi, dhe sidomos në ato që kanë pasur, kanë histori, kanë anamnezë me fëmijë të lindur me keqformime anomali. Sepse ne këtu flasim në studio, po gjithmonë në praktikën e përditshme ka gra, domethënë, të cilat kanë abortuar 1 herë, 2 herë, 3 herë, që mbase edhe nuk kanë arritur në një përfundim, sepse ka ardhur kjo, sepse nuk i kanë shkuar deri në fund gjërave, fillojnë me dashje se pa dashje një shtatzani të re pa e përcaktuar se kush është shkaku, sepse është humbur shtatzania paraprake dhe këto kategori janë gjithmonë të indikuara që ta bëjnë. Pra në rastet kur ke humbur 2-3 shtatzani, domethënë të janë ndërprerë disa shtatzani mbase një indikator. Mundësia për të pasur një shtatzani të dytë apo të tretë me të njëjtin problem është më rritur tek këto nëna që kanë dhënë, po themi, një provë që sepse edhe moshat kur këto kanë konceptuar këtë shtatzani është më e madhe se sa ajo që ka qenë para 1 viti apo para 2 vitesh kur ka bërë abortin. Sepse koha kalon, kur mund të ndërlikohet një shtatzani? E tham që është gjendje fiziologjike, megjithatë shtatzani mund të ndërlikohet në çdo moment të saj. 3 mujor nga në 3 mujore, po. Në 3 mujor të ndryshëm, ndërlikimet mund të jenë të ndryshme. Në 3 mujorën e parë këto janë ato që i bëhet më tepër. Edhe që i përmendëm. Po. Në 3 mujorën e dytë dhe të tretë, pastaj hynë probleme tjera që kanë lidhje me gjendjen e nënës, merr apo s'merr peshë, tensioni, edemat, fryrjet, smundje tjera shoqëruese të nënës. Diabeti? Po, patjetër diabeti i shtatzanisë. Të gjitha këto, pra, mosha e bebi duke kaluar dhe evidentohen edhe probleme tjera të cilat ndoshta nga herë mund të ketë edhe ndonjë problem paraprak precedent të nënës, po themi, në sistemet rëndësishme siç është i zemrës, i mushkrive, të cilat vjen pak kur vihet një faktor rëndues. Shtatzani është një faktor rëndues kur ka ndonjë diçka që. Kështu që juve mbase thoni një ndjekje me rigorozitet të protokollit. Qoftë me analiza gjaku biokimike, qoftë edhe me ekzaminime ekografike. Ajo shprehja që thonë gratë, po ne po ti më pe para 2 muajsh, po mua më kanë parë para 3 muajsh dhe më thanë që ishe mirë, në një farë mënyrë është relative, sepse shtatzania ndryshon, hap pas hapi evidentohen gjëra të reja dhe ndryshon me ditë. Dhe në periudhat caktuara shtatzanisë shikohen gjëra të ndryshme, qoftë ekografikisht, qoftë edhe si analiza kërkohen analiza të ndryshme. Gjithmonë, doktor, gjatë gjithë bisedës nga fillimi deri tani edhe në biseda të tjera për këtë temë i jepet rëndësi moshës së nënës. Pse ka rëndësi mosha e nënës? Mosha e nënës është shumë e rëndësishme, ka ndryshuar si koncept relativisht ndër vite. Ajo që dikur po themi quhej moshë të kaluar, sot është të kaluar si koncept, sepse po themi në drejtim të ngelis shtatzan, po qoftë edhe në evidentimin e problemeve të cilat më përpara kanë qenë tabu dhe ishin të padetektueshme. Sot për arsyeën që përmendëm edhe përpara për shkak të karrierës apo të shkaqeve të tjera, nënat duan të konceptojnë shtatzani edhe mbi 30, 35, 38, qoftë edhe 40. Por në këto mosha mundësia për të pasur beba me probleme është edhe më e rritur. Sepse nuk është më, të themi, optimale biologjikisht, kjo më? Çdo gjë është e përcaktuar gjenetikisht. Mosha biologjike e riprodhimit fillon e bëhet më defektoze mbas moshës 35. Materiali gjenetik thuhet fillon të plaket në thojsa dhe nuk është më aq efikas në dhënien e pasardhësve të shëndoshme, një output të mirë. Kështu që këshilla juaj është 35 deri në 35. Po patjetër, nëse është e mundur, domethënë të planifikojnë. Pastaj ka edhe të dhëna të reja të fundit për këto gratë të cilat duhet i përkushtohen karrierës ose i kanë të tilla gjërat që nuk mund të konceptojnë shtatzani të tillë tani ose për shkak të ndonjë smundje të parashikuar operacioni madhor e tjerë që ruajnë, konservojnë vezët e tyre, ngrinë vezët për t'i futur në riprodhim në një periudhë më vonshme, pas 1, 2, 3 apo më vonë. Nëse kishim për procedurat normale dhe për një të themi një naturalitet. Në qoftë se rreziku po themi i pasjes së një bebi me sindrom Down është
800-900 në moshat 20 deri në 30, tek 40 ajo shkon deri në 1%. Rritet rreziku. Gjithmonë e më tepër po i kushtohet rëndësi të themi peshës që merr gruaja në shtatzani, jo thjesht për të qenë më elegante, po mbase ka dhe pasoja apo ka probleme kur lind për mënyrën e lindjes? Është pesha e gruas. Në 3 muajin e parë ajo shton rreth 1 kg e gjysëm në muaj, ndërsa më vonë 1 kg e gjysëm 2 kg. Ideale do të ishte një shtim në peshë 11 deri në 13 kg, po themi. Gjatë gjithë shtatzanis 11 deri në 13 kg plus. Janë disa femra për shembull që duket sikur thjesht kanë vetëm bebin dhe nuk kanë shtuar fare, nuk kanë shtim në peshë. Ajo është më e mira edhe për mënyrën e lindjes më pas? Po, patjetër. Por që mund të shkojë deri në 16 kg, po themi quhet normale. Brenda normave. Mirë. Jo vetëm thjesht për ato që thoni ju, domethënë për anën mekanike, sepse një grua më e shëndosh që ka mbajtur më shumë likide në organizëm, bëhet më e ngathët, lind më me vështirësi, lëvizme me vështirësi, është më sedentare, po themi më. Por edhe sepse ndryshimet biokimike të kjo grua bën të tilla që ajo është më e prirur për të pasur qoftë diabet shtatzanis, qoftë preeklamsi, pra hipertension të induktuar të shtatzanis, të cilat mbartin me vete rreziqe shumë të mëdha tashmë jo vetëm për bebin, po edhe për nënën. Vonesë në rritje të bebit tek preeklamsia deri në ato më të keqen, ose rritje të bebit në peshë dhe probleme tjera, anomali tjera që shoqërojnë tek diabeti i barrës. Ndërkohë që një grua me peshë më të madhe është më e prirur që të lindi me operacion, me të ketë një lindje cesariane në raport me një grua që është më brenda asaj normës shtimit. Pra 11 deri në 13, thot doktori, jo vetëm për të dukur bukur, po për të gjithë këto. Ndërkohë që kur i thuhet kjo, nga njëherë gratë, nënat, duhet ta themi edhe këtë, fillojnë e mbajnë si dietë, nuk po hajnë shumë, këto nuk duhet të ndodhin, por duhet të ushqihen gjithmonë në mënyrë të balancuar, të harmonizuar, jo se duhet lënë pa ngrënë këtë apo atë. Shumë mirë që e sqaruam edhe këtë se nuk është në kufit e një diete në shtatzani. Ushqimet shëndetshme, dietë të shëndetshme. Shtatzan me binjak jam në muajin e 6 dhe bebat peshojnë 1 kg të 2. Doktor më tha kujdes pasi jam pak të mëdhenj dhe mund të bësh lindjet parakoshme, si ju duket pesha, kam pasur një shtatzani shumë të mbar. Jo, nuk më duket një peshë kaq ashtu, mirë është. Absolutisht vetëm në shtatzanin binjakin nuk mund të themi, domethënë deri në momentin e lindjes që shiko se nuk do, rreziku i lindjes parakohe është gjithmonë evident. Në binjak. Me kujdes, por pa u shqetësuar. Ndjeki mesazhin tjetër? Sepse kemi të bëjmë edhe me femra që janë më emocionale, doktor, në këtë kohë. Ju e dini më mirë se unë java 23, a lejohet spasmex, nuk e kuptoj çfarë është, doktori do na e thotë. A lejohet spasmexi, është 23 javshe, lejohet spasmexi, ne japim. Për çfarë shërben? Për të liruar shtrëngimet e spazmat e muskulaturës lëmuar, por jo me tepri, sepse jep edhe konstipacion, probleme të tretjes, dhe këto janë gjithmonë edhe më evidente në gratë shtatzanat ku zorët shtyhen anash, sepse mitra bëhet. Po, mund të përdoret, për periudat shkurtra mund të përdoret. Mund të përdoret në mënyrë të moderuar. Kur foshnja është jashtë mitre nga se ndikon që arrin deri në ato pikë, nuk e kuptoj, doktori mund të na thotë diçka më tepër. Jo se e ka formuluar mirë, po ajo me siguri do të thotë që cila është arsyeja që një shtatzani, një bar tjetë jashtë mitre. Për të një bar jashtë mitre. Ka shumë arsye, po themi disa keqformimet të mitrës dhe të tubave. Pra një mitër e cila mund të ketë një perde, mund të jetë, po, ose kur tubat ka kaluar infekcione të rënda, ose kur ka kryer ndonjë abort më përpara, ose kur ka bërë përpara lindje me operacion, janë më të prirura që të kenë bara jashtë mitre, kur vuajnë nga disa sëmundje si endometrioza, në gra që janë portatore ose përdoruese të steriles të
të një aparati që vendoset në mitër për të ngelur shtatzan, ekziston gjithmonë mundësia që këto të ndërlikohen me bara jashtë mitre. Jashtë mitre, pra një sër faktorësh. Janë disa. Doktori, unë kam problem se nuk mund të shkoj shtatzania deri në 9 muaj, më vdes fëmija në muajin e fundit një gjendje e vështirë. Absolutisht po. Në këto raste ju përmendët atë gjetjen e shkakut, pse ka ndodhur kjo më përpara? Nuk dim deri ku i ka shkuar kjo grua, domethënë. Sa herë ka tentuar? Deri në fund analizave, po janë disa analiza që bëhen. Ndoshta do të rekomandoja bërjen e kariotipit të produktit që del që abortohet për të bërë edhe për të parë nëse ka ndonjë problem gjenetik dhe një konsult me gjenetistin. Kur janë disa lindjet parakoshme, vdekjet parakoshme të bebit në barkun e nënës ose abortet parakoshme, gjithmonë ka një shkak. Një herë, kur ndodh një herë, mund të mendohet gjithmonë për 100 arsye sepse mund të ndodhi, por kur ndodh në mënyrë konsekuente 2 herë, 3 herë konsekutive, atëherë gjithmonë ka një shkak dhe duhet parë. Ka shumë analiza laboratorike që duhen bërë, shkaqe imunitare, ka probleme kromozomike, gjenetike që duhet. Ta përmendim dhe një herë atë analizën që përmendët me gjenetistin, konsulta bëhet në çift dhe ju përmendët dhe një analizë që merri material tek fetusi? Po. Edhe nga çifti për të parë nëse ka ndonjë problem gjenetik. Se kisha dëgjuar era parë që dëgjoj për këtë analizë, vajza 18 vjeç dhe në një vizitë te gjinekolog më ka thënë që ka mitrën, për sprapet çfarë tregon, në fakt nuk ka lidhje me temën, megjithatë nëna është e shqetësuar sepse vajza është e re. Termi që është përdorur. Po, uterusi mitra mund të jetë në variantin nga përpara ose i kthyer dhe nga mbrapa, mund të jetë në pozicion indiferent. Vinë shpesh të shqetësuara pacientet në lidhje me këtë, nuk e di, ndoshta janë thjesht keq informuara, por nuk është se ka të bëjë, nuk ka ndonjë lidhje në lidhje me fertilitetin, nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem, thot doktori. Është variant i normales. Një variant normal i mitrës. 2 shtatzani me probleme me bebet, e para spina bifida dhe e dyta probleme me traktin urinar. Kam bërë analizën e kariotipit, atë që ju përmendët, edhe ka dalë shumë mirë. Që mund të më thë doktori pse më ka ndodhur kështu? Faktikisht të dy janë probleme madhore të rëndësishme, po që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. E para është një anomali e tubit neural, pra shtyllës kurizor. Ndërsa e dyta ka lidhje me tjetër gjë, me veshkat dhe me rrugët urinare. Por, gjithsesi mendoj që për këtë spina bifidës, kjo duhet filloj të marri acid folik qysh përpara se fillon konceptimin e shtatzanis. 3 muaj përpara të themi? Po, 2-3 muaj përpara, edhe gjatë 3 mujorit të parë të shtatzanis. Acidi folik thuhet që ndikon mjaft mirë në trajtimin e problemeve të trupit neural. Gjithmonë e kemi përmendur, po te këto rastet e veçanta nuk e dija që duhej marrë edhe përpara konceptimit të shtatzanis. Po, duhet të filloj që përpara. Kemi tjetër? Sa është ora ndërkohë? Edhe pak, me sa të mundi unë i falenderoj të gjithë, për arsye të minutazhit do shikojmë ku do arrijmë. Jam në javën e 7 të shtatzanis, kam shumë dhimbje koke, çfarë mund të përdor. Sepse kemi këtë paracetamolin me kujdes. Po këto janë të kështu të shkëputura, sepse normalisht nuk është me një fjali mund të tani, kjo duhet parë nëse doktor, unë e them gjithmonë, nuk vëm diagnoza këtu, unë thjesht japim disa këshilla për të orientuar, më mirë dhe mbase. Dhimbje koke për shkak mund të ketë edhe nga një tension i ulët. Ose nga një lodhje, themi. Mund të jetë tensionuar në këto kohë, mund të jetë nën që ka shumë merak për shtatzanin për tjetër, por mund të jetë edhe thjesht rëndimi i disa gjendjeve preekzistuese, jo migrena, jo sinoziti, jo dhimbje koket më parshme, të cilat thjesht mund të jenë agravuar gjatë shtatzanis, dhe ato duhen kuruar me tjetër mënyrë siç janë kuruar edhe përpara. Paracetamoli mund të përdoret për përdorimin e paracetamolit, prandaj mund të përdoret, thot doktori, paracetamoli. Edhe një të fundit dhe mbyllim. Jo më shpesh çdo 4-5 orë, po themi që mund të përdoren. Edhe një të fundit dhe mbyllim. Shumë të vjella, tensioni 10/5, dhimbje koke, paka shumë përgjigja që i dham edhe zonjës më përpara. Doktor, unë të falenderoj që ishe këtu.
Folëm për rëndësinë e disa analizave të cilat mbase të ndryshojnë komplet të themi rrjedhën e ngjarjeve. Gjithsesi, analizat e reja, testet e reja do thosha bëjnë gjithnjë më tepër të kapim në koha pa arrim të evitojmë këto keqformime. Faleminderit që ishe këtu. Faleminderit për ftesën. Pak publicitet, shihemi në pjesën e dytë.